Policia ka arrestuar dy persona që kërkoeshen nga autoritetet italiane për trafik droge. Në pranga ka nërën Bledar Coma në njohur dhe me mbjemrin kurti, si dhe një suruqi. Arrestimi tyre është bërë në Tiran dhe Lach, në kuadrë të operacionit në Ikea. Në kuadrë të këti operacionin, anë arrestuar dhe 12 persona të tjerë. Këj operacion ka nisur që në vitin 2016 nga policia e Milanos. Në atë kohë grupi kriminal drejtojnë nga Luka Guera. A ju arestua po në vitin 2016 dhe organizata kriminale u drejtua më pas nga Gjusepe Sanfilippo, gjithashtu i arestuar. Po atë vit u kape dhe korjeri shqiptar me 8.6 kg kokain.